Shikues të sot shtat, përshëndetje, jemi sërish në një tjetër emision në rrugët e historisë për të folur këtë herë për artin e fotografisë dhe dihet tashmë që Pogradeci është qyteti i poetëve, është qyteti i piktorëve, por sigurisht është dhe qyteti i cili nga gjiri vet ka nxjerë fotograf dhe vazhdon të nxjerë fotograf të cilët janë artistë të vërtet me mënyrën se si kapin këndin e lindjeve apo perëndimeve të ndryshme apo dhe peisazheve të ndryshme. Por jo vetëm për Pogradecin, por për gjithë rajonin e Juglindjes, her pas here ky personazh ka arritur të sjell fotografi dhe momente të shkrepura në mënyrë mjaft profesionale. Kam të ftuar Ardian Fezollarin. Ardian, faleminderit që pranove ftesën. Shëndetje, faleminderit që jesh me mia. Ardian, sigurisht ti njihesh në Pogradec, ti je lindur dhe rritur në këtë qytet, por për gjithë ata njerëz të cilët mbase nuk e dinë se kush është Ardian Fezollari, do doja një biografi të shkurtër tënde në njerëz si fillim. Po, unë jam lindur dhe rritur në Pogradec. Jam i Ardianit 68. Gjendja civile i martuar dhe me një vajzë, me emrin Sara. Pasaj pjesa tjetër që do fillojmë tashi, kur ka filluar fotografia dhe si ka filluar fotografia, un shpjegoj me pak fjalë, pasi ka përmendur edhe në vende të tjera që një shtys jashtëzakonisht veçant, pavarësisht se peisazhi ta mundson një gjë të tillë, po e kam thënë vende të tjera dhe do vazhdoj ta përsërisë që Pogradeci ka një traditë të mrekullueshme në artet figurative dhe ne duhet krenohemi me ata piktorë të vjetër dhe të rinj që kemi. Ata që nuk jetojnë më, që për mua ka qenë një shtysë jashtëzakonisht e madhe për sa i përket artit fotografisë. Është një nga zhanret të cilat unë e dua edhe mundohem që ta bëj sa më mirë. Prandaj them që nga njëherë klima, ambienti, peisazhi, kur bashkojnë të gjitha bashkë, krijojnë atë që ne mund ta përkuvizojmë në një farë mënyrë kështu, artë si që kemi ne për këtë pjesë. Si erdhi, sepse realisht ti nuk është se u fute direkte fotografia, kam përshtypjen që ti je shkolluar për diçka tjetër, pastaj nise me pjesën e fokusimit dhe shkrepjes së fotove. Çfarë të frymëzoj në këtë rast? Domethënë se Pogradeci nuk mund të ketë as i pari fotograf dhe as i fundit në këtë rast, por sigurisht ka pasur. Janë shtuar shumë edhe është për t'u admiruar, domethënë. Unë mendoj që një nga shtysat e për një aparat fotografik secili e ke pra si fillon edhe kanalizon hobin e tij në një moment caktuar të jetës vetë dhe mua më ka filluar herët për. Por zanati ose specializimi të cilën un kam marrë shkolla e mjekësisë brendshme dhe aktualisht po drejtoj komisariatin e Kolonjës. Specializimin e kriminalistik mua më dha një shtysë akoma më të madhe për sa i përket fotografisë. Kështu që dal nga dal, pa edhe duke konsultuar, duke pyetur, domethënë, filluan të vinin shkrevjet e para, filluan të selektojnë fotografit e para, derisa arrin, pastaj fillon edhe shkon te ekspozita e parë, pastaj pason të tjera, pastaj fillon edhe rritet edhe kërkesa që ke ndaj vetes edhe ndaj asaj pune që ti bën. Kështu që unë them që vjen një moment dhe njeriu shfaqet në pasionin e vet. Ka pasur fotograf të Pogradecit, mbase edhe më gjërë të cilët ti ke studiuar, i ke parë, mënyrën se si ata shkrepnin, mënyrën se si kapnin këndin, mbase mund ta them dritën sepse një pjesë janë bardhëzi, po periudha e s'ka gjë edhe bardhëzi e ka atë pjesën e vet sepse tashmë e dim fotografos të shkruash me dritë, domethënë dhe pjesa e dritës është pjesa më e rëndësishme në një fotografi. Por fillimet e para mua më kanë treguar foto të Misto Cicit, ato kartolinat e famshme të viteve 25, pastaj gjithmonë fal piktorëve edhe transferimin që mua më bën në Korçë, pa ta i mundësin dhe përmjet të ndjerit të Koçoristanit të vizitoj shpine Sotri Studios, ose të Sotri Studios, ku gjatë bisedeve që kam bërë me të birin, me Gjergjin,
më tregonte që babai ka rreth 15.000 pllaka xhami në atë kohë. Më kupton? Dhe një nga si thua shkrenësit më të mëdha të sotirit, po them ka qenë të Kristaj Sotirit, nëse ne jemi mësuar kështu tash sot në studio. Ka qenë vizitat që ai bënte në Pokrates me banjushmion. Më kupton, domethënë të vinë dy artistë të mëdhenj nga Korça me bicikleta dhe të rinë disa ditë në Pokrates dikush. Banjushi që pikturon dhe Kristaj që fotografon. Sipas bisedave i thoshte domethënë Kristaj që thoshte bën pikturë të mirë banjush. Dhe Mio i përgjigje që piktura ime zbehet para fotografive para fotografive të tua. Dhe do ishte mirë, nuk e di si mund të zgjidhet, po shkojmë prapë te këto sa unë, me që kam filluar dhe që i kam qefë për pjesën e votime, të bisedohet që arkivi Pogradesit, në qofë se shmundësia, nuk e di në kam betur gjallë njëri nga familja, që pse jo të administrojnë edhe nga ne, jam foto jashtë zakonisht të bukura. Po, jashtë zakonisht të bukura. Janë shumë bukura, besoj janë arkivat e familjes. Po, pa tjetër, të familjes, arkivat e familjes. Kështu që, duke par këta, pastaj vjen qik periuda më herët në periudën e gjimnazit. Që i bje në vitet? Të edhe të... Sa ty do dilja, si ka qënë përgredecje të tërshën për të fotografuar? Unë për herë të parë, ne kemi parë, kam parë fotografi me ngjyra nga foto ekspozit, po them. Nga 84 në Mosgaboj. Foto të bëra nga Refik Veseli, ose atëre Studio Sporti që e në Tiranë, dhe unë kam parë për herë të parë foto të formatit matë me ngjyra. Dhe ka qënë Pogradesi në katër stinët, që fatmirësisht mbas 97-ës, kam patur fatin që të kemi një foto të tia, një detaj të bërë në Valorek. Kështu që aso kohë filluan edhe fotot të shfaqeshin të Agjencia Telegrafike Shqiptare. Atësheja. Edhe filluan të tregojë Shqipëria turistike, atraktive që në atë kohë. Dhe besoj ka që me kohën e Vajtës Leon Qikës në atësheja, i cili bërë një lojë revolucioni në fotografi. Kështu që baza, si të tuash një farë mënyre, ka qenë, po them që konsultimet dhe bisedat e bëra në Pogradec, do më ka qenë të jetë personale me artistët vendës. Kur e mora aparatin? Në dorë, dhe the që unë tani po filloj dhe përveç se asaj punës tjetët, shkollës ministrisë brëndshme, fillove dhe pjesën e fotografisë. Aparati është marrë dhe vitit 94-95. Në ato vite, pra, në vitet 90. Në ato vite, në vitet 90. Edhe që t'jemi këshu dhe që mos temi që shiko se unë sa fillova. Ndërko, paralelisht punoj edhe si oficer policia, po jo? Ekspert kriminalist. Mbaj më në dy fotot e pare që kam pas tre gurë dhe disa kalama. Të bëra në linë, të para. Edhe i ke mirë këto, më kuptan, edhe fillon e jo. Dilë që në pagëdhirë, vrysu, ke qëlluar në një herë që të rishë një bënd për orë të tëra që të kapje e momentit e dritës? Po, mëngjeseve dhe darkave, për shumë dhe nuk e dija e kam të në vënd tjetër. Kemi qënë unë në Elinaco, doja, bide, të albumi 2006, se është një foto duke dalhena nga Malitat. Edhe pritëm sa pritëm, vumë aparatin në stativ, me kod gjatë ekspozimi, të lajmë filmin, sa të rishte me film, edhe shpenzimet ishin shumë të mdaje se tani. Edhe s'doli azja. Edhe këta duke u talur, shu, hema, ku e ke henën, ku e ke henën. Ka shumë përmirë, edhe henën do dali prapë sot. Doli henën dhe erën e dytu përmirë. Nuk është... Ka patur raste që edhe kam shkuar diku me predispozicionin që shiko se është bukur do be, dhe se kam zirë aparatin nga çanta. Se nuk ka që në ajo që... Nuk po më qërë, po po. Ndo, por... është sport i kushtush. Do kohë, do impenjim, do... Po ka shpenzime, jashtë zakonisht më bërë. Po do të ta kesh pasion të matë që ta bështë mërë. Teknologjia ndryshon, ty të duen pajisje të reja, aparatit duhet të i... Qaj aparatit ke pasur në fillim, me qëfar fotografoje? Unë kam pasur një Pentax në fillim... Pra ke njës direkt me aparat profesional, apo jo? Gjysën profesional. Pas taj erdi edhe aparatit profesional edhe...
Momentalisht kam. Varësi të kërkesave të tregut, po tjetër. Sot për sot do të duhet të kesh. Them se kam pajisje të mira. Ose më saglentet më të mira sot për sot në treg. Ja kuptoj. Ideja është që fotografia sigurisht është nuk e thon kot. Fotografisa për njëmi fjalë. Po. Sa të tilla ka ardhi? E di që do thonë modesti, po them edhe për të tjerët, ata që merre me fotografi, unë nuk kam më shumë se gishtat e dorës, për më thënë të dyja duart janë shumë për mua, po unë mund veçoj disa foto. Mund veçoj disa foto... Që flasin ka janë, shumë. Janë identiteti im, do më thënë që ti shkone dhe thua që kjo është foto e ardhit, do nuk e nevoj të pyesësh me. Ka disa foto, mua kryesisht më pëlqen dimri edhe vjeshta. Ndërkohë edhe pranvera ka filluar të më ngasmoj ca, kurse vera shumë herë më pak. Shumë herë më pak. Besoj që jam foto të cilat mund të njihen edhe nga publiku për shkak të rrjeteve sociale sot që bëjmë postime, po unë po them që fotoja me peshkatarët në borë është nga fotot unikale. E kam parë të printuar dhe vendosur në disa vënda atë fotë. Ka qenë fillimi, po tani nuk besoj ta gjesh në... Po s'ka më vlajgje. Në vendet të tjera. Është një print të cilin unë relativisht e ruaj atë dhe me disa printet të tjera nuk është se printohet shpesh, po atmosfera që kam përjetuar atë ditë, për shumë ka qenë nga më emocionuese, bile e kam të reguar, sepse personazhi fundit që është vlaku, nuk ishte peshkatar. Se thjesht dikush i ndihmonte njerëz. Jo, ishte ai po shikonte si unë, i thash ore zerat vlakun i thash edhe ti. Po ti atë foto nuk e bën dot më. Se vlagje nuk i dhe më liqen. Vlak s'ka më, ndërmarrje peshkimi s'ka më, kurse bile para pak ditësh postova një foto me rrjeta të ura e madhe aty edhe po qeshti me disa shokë se dhe shërë, këto tapa nuk i ka pas, i ka pas nërmare peshkimi tapat e vlakut, nuk ka do njeri, sot tapat atila nuk ka. Nuk ka më, po. Që që aji ka qena hipokradesi atyre viteve të cilët unë kam, jam munduar ta, jo, mos bëj që i kam të gjitha, po jam munduar të shkrep sa më shumë të mundet. Qëfar shkrep, do më thënë, qëfar i pëlqen më shumë ardhit? Oke, ti the stilit, një se pak më përpara, qëfar shkrep më shumë pra? Je tek pejsazhet, je tek objektet, tek natyra, ku shkon ardhi, deri ku shkon? Tek natyra, sepse aty jam më rehat edhe tërë sikleti është që unë them që njeriu duhet bëj atë që di të bëj më mirë. Dhe përderi sa unë jam komotën, nuk them se s'kam portrete, po që të mburem me ato nuk është se mburem. Po tek natyra jam shumë komotë, kështu që përqëndrohem aty. Në fakt, u bën kaq vite eksperiencë që ti punon me këtë pasion kaq të madh, por përgjithsisht nuk është se keni bërë shumë ekspozita. Keni bërë ekspozita, por nuk ke preferuar që të mos e shfaqesh kaq shumë punën tënde, apo ndonjëherë se ju artistët që jeni profesionistë, keni shumë të vështirë që të vendosni të hapni një ekspozitë, sepse... Jo, unë besoj që njihem dhe the me plot bindje që jam për punë në grupë. Unë vërtet kam shumë më pak ekspozita personale, por ekspozita në grupë kam shumë, kam organizuar shumë ekspozita, që momentalisht nuk po i bëj, sepse ti e di shumë mirë që një projekt kushton. Dhe deri në momentin që shkon një moment që ti nuk mundesh do të me, do më të kërkosh. Jo të kërkosh, dhe se përbalon në njërë vetë, se në njërë zjetin të ti vendosin nga gjekë. Po një pjesë të mirë i kemi përbaluar vetë, po me ata miqe dhe shokë që kam qenë unë, që kemi qenë 2-3 veta që jemi marrë me këto, është shumë e vështirë të organizosh sot. Ja, pa patur një mbështetje financiare, do. Është pa tjetër që mund të quajmë, por është një pytje që unë do të drejtoj si fotografie. Është marketingi mirë fotografia, është një punë e cila promovon në formën më të mirë të mundshme një qytet, leta zëmë si Pogradeci, apo dhe qytetet të tjera, apo dhe një zonë caktuar. Unë besoj dhe them që fale dhe rriteve sociale, unë them që një fotografi është marketingu më i mirë për një qytet.
është fat që Pogradeci është veti bukur dhe ne jepet mundësia për ta fotografuar. E, jo vetëm unë, po edhe ata që vinë shkrepin apo fotografin që kanë shkrepur. Dhe besoj që është marketingu më i mirë, sepse informacioni është jashtëzakonisht i shpejtë. Informacioni është jashtëzakonisht i shpejtë dhe kur bëhet me foto pasaj që profesionale, unë besoj që impakti është akoma më i madh tek ata që duan të vinë, sepse po ta vesh re të gjithë kemi aplikuar për projekte dhe ka një pikë aty në projekt që do të çfarë impakti do të sjellë kjo që do të bësh ti. Çfarë impakti ka? Do të thënë si do të ndikojë tek njerëzit. Sa njerëz më sjell ti mua, ti vërtet do unë do të jap këtë gjë në ty, por çfarë impakti do ketë kjo në qytet? Në qytet, në njerëz, apo edhe në njerëz janë jashtë qytetit. Sa e fundit fare një qytet turistik, të gjithë ne përpiqemi që të sjellim njerëz. Që të punoj barit, punoj hotelit, punoj restoranti, të jetë jeta e natës në qytet sa akoma më mirë, po të ketë edhe ekspozita, po të ketë edhe filma, të ketë festivale, për të gjallëruar jetën e njerëzve, jo vetëm muajt e verës, po gjithë vjetor do ishte një mrekulli. Ideja është që në këtë qytet, në cilë sigurisht ju thatë që ka shumë fotografë, etjera, ajo që më bën mbështypje është fakti që ti ke bërë disa ekspozita, unë kam qenë pjesë e tyre, por pyetja ime është, a do të kemi një ekspozitë retro të Ardit, mbase që nga fotoja e parë që Ardi ka shkrepur dhe deri më sot, mbase në të ardhmen. Sigurisht do hym më pak më vonë tek pjesa e mbështetjes që vijnë nga institucionet e tjera por je duke menduar diçka të tillë? Për momentin faktikisht unë jam me disa projekte paralelisht tash. Njeriu mundohet të siç e thash, unë jam në kolonje dhe kjo mund të quhet ekspozita e jetës, pastaj kjo është po pyes unë se do bëhet diçka më vonë. Jo, ne inshallah të jetës se besoj se do shkrepim, po momentalisht po merrem me kolonjen edhe si që di unë kam bërë 3 albume vitin e kaluar. Do t'i prekim pak më vonë ato, tek e tek. Edhe besoj që njeriu apo shpejt akoma. Kur është në një rreth tjetër që punon, mundohet të japi kontributin e vetëm sa mundet për në sajt të hobit apo të cilësive të veçanta që mundet njeriu për të shfaqur në një vend caktuar. Kështu që sa të mbyll këtë pjesën e këtyre, nuk besoj se... Se kjo është, thash, ekspozitjet, e shpejt, ka kohë e... Unë kam bërë para 2 vjetës një ekspozit, ndërkohë ne kemi pas bërë, kemi pas një aktivitet që quhet ditë të fotografisë edhe ekspozit... Po, është bërë disa herë, po, ekspozit në fundit ne kemi kushtuar etnosit mbarë shqiptar, nuk po e vazhdojmë me, a ishte një aktivitet që mua më pëlqen edhe... Do të mblidhesh një grup fotografësh që diskutojnë për fotografinë. Dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht e mirë. Duhet të thonë, që një pjesë e madhe e njerëzve njohin edhe Pogradecin dhe bukurinë e tij dhe Falardit, pa duke hequr fare modestinë. Do ishte kënaqësi. Un kam shumë njerëz që thonë që Falardi jam fezollari, ne kemi parë shumë zona Pogradecit që nuk e dinim që ekzistonin. Kështu që kjo është një punë e madhe, kam përshtypjen, është një gjë shumë e mirë. Dhe dalin tek promovimi i qytetit që bën fotografi. Mua më vjen mirë, po thash edhe një herë, pjesën e Pogradecit ne në do të thon pa dorashka duhet ta duash një qytet që ta bësh. Ta. Dhe unë këtë moto kam pasur tër kohës edhe kam besoj që të rresht kur, sepse Nga do që të shkosh ti i gjen një problem një qyteti, më kupton? I gjen një problem një qyteti, por kur fillon thelbin që ti dhe në mëngjes dhe ti kalon makina e ujit lan bulevardin, shikon një lulishtar që merre me lulet, thon pse të mos i evidentosh, më kupton? Nuk por mos të pasaj pjesa e liçenit që është prall fare dhe nuk ka nevojë. Po, ajo rreja 4 orë është unike për ne. Prandaj them që njeriu sa të ketë frymë për njëri që e do, thash mund t'i gjesh mira gabime. Por personalisht unë do prirem vetëm nga e bukura, nga pozitivja. Dhe kritikat i bëjmë mes nesh. Që çfarë shkon mirë. Do të shkëputemi për pak publicitet, sepse në pjesën e dytë do të flasim për albumet e Ardit. Janë disa albumet tashmë të nxjerra në treg për gjithë ata të cilët mbase nuk e dinë që fotografia nuk është vetëm në rrjetet sociale, por të kesh një album të tillë në shtëpi është gjëja më e bukur që mund të kesh dhe Ardi e ka filluar këtë punë prej kohësh, sepse po mi tregonte përpara se ne të hymin në emision,
dhe jo vetëm për Pogredecin, por dhe për zonat e tjera. Kështu që shkëputemi për pak publicitet dhe kthehemi në pjesën e dytë. Në qendër të Tiranës, Emerald Mall and Residence sjell për ju brendet më cilësore në një destinacion të vetëm. Handleys, dyqani më i vjetër i lodrave në botë. Spar, Komodita Home, GoTech, Rossmann and Lala, Gamma Home Decor, Cowboy Candy Store, Euro 1.3, Shio Krem, dhe rrisia jon më e re mbi 100 dyqane me shumicë dhe pakicë për të përmbushur të gjitha nevojat tuaja në katin minus 1 të qendrës. Emerald, where shopping is fun. Adresa, rruga 5 Maj, Tiranë. Për me u bë kampione botërore e judos, duhet shumë punë. Duhet disiplinë, duhet përkushtim e vullnet. Duhet me u zgjuar çdo ditë herët në mëngjes e mos me u ndal asnjëherë. Mbi të gjitha, duhet me qenë gjithmonë e përgatitur për betejat më të ashpra. Ose, për me u bë kampione botërore, mjafton veç me pi ujë ak. Ujë ak, sekreti i majlindës. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Kthehemi në pjesën e dytë e emisionit, vazhdoj të jem me Ardian Fezollarin, sigurisht për të folur dhe për disa çështje të tjera të cilat janë pjesë e artit fotografisë. Në fakt, fotografët krahas ekspozitave apo edhe postimeve që tashmë në videot e fundit janë pjesë e rrjeteve sociale, shumë e rëndësishme është dokumentimi i asaj se çfarë bëjnë dhe albumet janë një nga format më të mira të mundshme të cilat jo vetëm mund t'i mbani në shtëpi, por nga ana tjetër kam vënë re që shumë institucione i përdorin edhe si dhurata për vizitat e ndryshme që vinë qoftë nga brenda dhe jashtë vendit. Dhe Ardi është tek ky format, për disa vite tashmë ju jeni futur në botimin e albumeve. Si erdhi kjo ideja për të shkuar drejt albumeve? Unë besoj që vjen me kohë dhe duhet përgatitesh domun që ti të dalësh me një produkt sa më të mirë. Besoj që kur fillon shkrep fillon edhe seleksionon me një kurator të cilin selektoj fotot. Dhe unë nuk punon vetëm vetë, janë disa njerëz. Jo, je në grup, nuk mund të zot ti zgjidhësh vetë sepse ty të dhëmbit ngjita sepse ke shkrep për fotot. Patjetër. Ti duhet një mendje me këtjellët, me ftohtë për të bërë atë që duhet bërë. Unë besoj që albumi i parë i në 2006 në një albumet e shumë herë. Besoj të herët botuara në vend, nuk e di Alketi Islami ka botuar në atë periudhë një vit përpara diçka e tillë. Dhe unë dola me një album landscape që ishte i kushtuar tërësisht vetëm peizazhit në Pogradec. Për kohën unë mendoj që ka qenë një nga botimet më të mira i printuar jashtëzakonisht mirë me cilësinë maksimale të asaj kohe, por kishte vetëm natyrë. Dhe
pas 16 vjetësh, unë zor albumin e... Tani, ideja është këtu, si i gjen njerëz këto albume? Sepse ndonjëherë, mbase edhe duke marrë spundën nga kjo emision, thonë, okej, okay, paska një album të Ardit në 2006, po... E gjejmë, shite diku online, a shite diku në vënd tjetër, si si është, sepse... Albumi 2006 nuk besoj të gjendet, do hënë... Ti e ke një kopje të cilë më të riprodosh. Jo nuk diskutohet, po... Mua më ka ardhur në ndihmë njerë zakonisht tani teknologjia e sotme. Sot mund të printosh në tiraje të vogla, mos hedhë shumë para, aq më tepër kur ti nuk e ke mundësinë për të hedhur këto... Këto para, ose për gjetur donator, po me atë pjesën tënde, ose sistemin e shumë, me dhjamin tënde, fillon të ka urdisesh, dhe mund punosh me tiraje më të vogla. Por që cilësia është i jashtëzakonisht e mirë. Dhe unë kam filluar të punoj me tiraje, jo tiraje të mëdha, jo me shumë para. Nuk është albumet e mija mund t'i gjesh, mund më shkruaj nda unë e dërgoj albumin kudo që ja. Këtë vështirë t'i gjesh kështu, kudo. Por, Liberi Paradeci disponon albumet e mija, një pjesë. Të rruga në Infrashë. Po, të rruga në Infrashë. Dhe në Liberi të tjera nuk i gjenë. Nuk i gjenë për shkak edhe të, si të është, komisionit. Liberi të bajnë shumë komision në krasim me Liberi të tjera. Por, më duket një bisedë që kemi bërë kohë më parë, ke filluar edhe këtë pjesën e albumeve online, që i marrin... Nuk eci. Ajo është jo, unë po eksperimentoj për albumet online, është një gjë jashtëzakonisht e mirë, për edhe kjo do njerës. Për deri sa ti nuk mundesh vetë dhe popullit e ka fix, kur s'ka kokë, ka kemë. Kështu që duhet gjesh dikë tjetër që ti... E keqe me madhe që unë nuk kam akoma një faqe website-it për fotot e mija që është Figurisht. E me tjerë zakonisht e madhe, po është si punën e saj, he, sot e nesë, ja do mere me këtë punë, pas ta mbyllë e këtë punë, do filloj dhe këtë punën tjetër edhe faktikisht edhe puna nuk më lesë, nuk u shkollaj do në që të meresh me... Vim të kë albumi dytë, pas albumin parë 2006, pas e një tjetër album për Pogradecin. Qëfar solo të kalbumi dytë, i cili sigurisht në përmasa ishte më të mëdha, besoj që kështë edhe punë edhe më të mira? Unë besoj që albumi dytë është një përfaqësim akoma më dinjitos, është një albumi cili ka natyrë, ka arkitekturë, ka trashëgimi kulturore, ka arkeologi, etnografi, do më thënë, jam munduar që edhe në format edhe në situasht në informacion në faqe është më i madh se i pari. Besoj që është një nga gjërat e mira që unë kam bërë, do në pas 16 vjetësh unë dola me një album tjetër, kështu që nuk është kollaj të mbledhësh edhe material fotografik për këtë kohë që ta servirësh, po unë them që është gjëja më e mirë e bërë për Pogradecin në këto vite. Sa duhet punosh për një album? Sa kohë duhet? Nuk ka kohë, arti, nuk ka kohë, sepse... Ka afat apo është? Po vura afat e shumë e vështirë, sepse nuk ke dalë për punë. Pumë për pumë. Po... Ko e mjaftushme. Po edhe stim të vitit duhen dhe gjitha. Sepse dikush vjen në verë, po nuk e ka parë në dimër. Po dikush vjen në pranë verë, po se ka parë në vjeshtë. Pra nuk është ashe letë. Nuk është letë. Edhe seleksionimi është jashtë zakonisht e vërtet. Ta këshu i vështirë, më fatë. është jashtë zakonisht e vështirë seleksionimi. Dhe dhe të kesh një kurator profesionistë të meret me... Kush meret me këtë pjesë? Po miq, koleg, fotograf, piktor, të gjithë. Si një kere të vetës. Po, pa tjetë. Pash, konsulenca është e jashtë zakonisht. Pash e rëndësishme dhe teksti. Duhet një teksti e zakonisht i mirë. Duhet këtë informacion, pa tjetër. Duhet këtë informacion, pa tjetër, sigurisht. Janë ta digital marketing, pasaj që fillojnë dhe vendosin kritikat e tyre. Edhe teksti duhet një teksti e zakonisht i mirë. Po. Unë mendoj që kur bëhen të gjitha bashkë, pasaj edhe produkti del me i... Mimi. Në kuptoj. Divja Karavastaj është një tjetër album, qëllën ti e ke sjellë dhe ka imazhe fantastike, në fakt. Divja Karavastaj... Divja kohë dhe me dashurin marë. Divja Karavastaj është... Ta shi poshtojnë shu e kam dashurie madhe kjo, dashurie madhe Prespa, dashurie madhe Kolonja. Por, ka qenë një periudë shumë vjeçare, unë akoma shkoj që... Unë
e frekuentoja jashtëzakonisht parkun e Divjakës. Them që është nga parqet më unik që mund të ketë Shqipëria. Tani mos gjenje nuk e kam parë Lezhën, ku në Vajinin, apo ka dhe një pjesë Shkodra, kështu. Por, pjesën që kemi ne më afër kemi Divjakën, dhe kjo shkon edhe falmitësive, më kupton të që unë kam shok drejtorën e parkut, do shkoj atje, sepse më krijon sa facilitete, duhet kesh njëri të drejtoj, sepse ti mund të hysh një shtek, po nuk del dot. Këto lloj miqësisht më kanë ndihmuar, domethënë, për të bërë albumin e Divjakës. Por koha, ti mund të shkrepësh shumë e të duket sikur ti i ke fotografik, po kur vjen fundi, nuk të bën edhe unë mendoj që është një impenjim jashtëzakonisht i madh që të bësh një album fotografi. Jashtëzakonisht i madh. Prespa është shpejt. Unë them që është nga vendet më të bukura që ka Shqipëria, pavarësisht se pa eksploruar dhe e pa reklamuar. Nuk kanë asgjë plazhet e Karaburunit me gjirët e plazhet që ka Prespa. Të dyja Prespa. Qoftë edhe vogla që ka filluar të mbushet me aluvione apo me situash me bimësinë që situash e ka pezuruar një. Por në stin të ndryshme të vitit ti mund jesh foto fantastike. Prespa e madhe pastaj, Prespa e madhe, Maligradi, kisha të Eremite, fshatra, duke filluar që nga Gorica, Kallamasi, kjo pjesa e Zaroshkës, apo këto mishkrimet, shpela e trenit, më kupton, është një ansambël që pavarësisht se është bashkim vetë dhe një pjesë ka bashkëtet e Vollit, unë po të them që është nga atraksionet më të mëdha dhe më të bukura turistike. Dhe momentalisht po investohet jashtëzakonisht në Prespë dhe mua më vjen mirë bile para ca ditësh isha aty që shkoj pas sa gjëra. Ti ke përfunduar albumin Prespës? Albumi Prespës është botuar dhe pritet për një zhvillim të ri që mund të shkojë diçka më mirë se kjo që kam bërë. Ndërkohë, shumë interesante ka qenë edhe një ekspozit, nuk e di nëse ke album, se që do ta kesh. Po. Sjell veshjet popullore apo dhe të instrumentave popullore nga Shqipëria. Unë shiko, të gjithë artistët kanë nga një spunto. Dhe ne na gjenën mendja, për shkakun spunton unë për etnën që ne kam marrë nga Nikolin Baba. Nikolin Baba është nga fotografët më të mirë që ka Shqipëria, që është marrë me ose autori i 5 albumeve të kostumeve popullore shqiptare. Dhe e kam filluar në vitin 2007, pasi kam qenë pa punë ato, se të palë reformave të qeverisë ato. Ka ngel lardi pa punë. Po, ngella pa punë, prishja goxha punë miletit. Edhe bërë një kalendar me veshjet popullore të qarkut Korçës. Do më thënë, ideja ishte kjo. Në qofë se Nikolini ka bërë gjithë Shqipërinë, po pse mos... Bërë diçka për një rendje. Do më thënë për të bërë diçka. Dhe ka qenë në fokusin tim tërkohës. Është një punë jashtëzakonisht e vështirë, jashtëzakonisht po them një nga punët më të vështira që mund të bëhet. Sepse ti duhet të raportosh me muze, ti duhet të gjesh njerëzit, po mungon papuçja, po mungon mëngorja, po brezi së shmirë, po edhe mënyra të veshurit, po edhe këto kinezërit që kanë hyrë tani. Do të thonë, unë jam munduar që të shmang maksimalisht ndërhyrjet që bëhen në kësi gjarës. Ti e bëre? Jo, aji ka qenë ajo ka qenë ajo ka qenë ti e ke shfaqur në Kosovë këtë. Ajo ka qenë ajo ka qenë ekspozit me 13 autor dhe bëhet fjalë për kostume popullore të Shqipërisë, Malizi, Maqedonisë Veriut dhe treva shqiptare. Dhe Malizi. Çfarë ke zbuluar? Çfarë ke parë? Në momentin që kur shkrepi këtë foto, unë Shqipëria është kaq e pazbuluar. Unë për pjesën shqiptare e di, po jam manitur me kostumet e rekës të epërme të Maqedonisë Veriut. Në pjesa ortodokse, rekës e. Jam manitur me kostumet qytetare të Ulqinit. Jam manitur me kostumet e nusës të
të pjesës të hasit, po ama e Kosovës, mm-hmm. më kupton? Ka një lloj situash identiteti të gjitha qarqe shqiptare, sepse kultura në të kohë kanë dhënë kanë marrë me njëra tjetrën. Për mos thënë pastaj kjo pjesa jon, po qoftë edhe Pogradeci që është unik me veshjen e linit, me veshjen e rodokalit. Do veshit janë, të vjetra flas gjithmonë. Që unë mendoj që unë ndër kostumet e mira të Shqipërisë. E kuptoj. Kolonja pastaj. Kolonja si qark, kolonja. Edhe bën pjesën e veshjes. Për etnosin, po them që kolonja është rrethi më i që ja bën një zmetin më shumë qofte dhe në ruajtje. Në ruajtje. Thash, kolonja për mua është një loj zbulimi ri, është një loj zbulimi ri. Unë kam qenë në kolonjë atere kur s'para vinte njeri, edhe qeshin ata, i themu, kura kam bërë unë Rahovën, juve nuk e dinit ku vinte Rahova. Por, është një rreth me shtrirën më të madhe gjeografike, ju në tre rrethet më të mdhaja në Shqipëri, ka një kulturë dhe një përshgimi kulturore mjaft të pasur, të cilën ata e ruajnë me një lloj fanatizmi, dhe mua më pëlqen kjo gjë. Dhe së shpejti, unë besoj që kolonjës do të shtohet një investimi imi. Jo, unë e kam mbyllur. E kam mbyllur, do të thonë punë ditësh, kanë ca probleme me tekstin, të cilës shpresoj t'i zgjidh këto ditë, por është i mbyllur. Dhe unë besoj që do jetë një situash një investimi imi moral, profesional, për ata njerës që banojnë aty. Për tu zhvilluar agroturizmin, duke të reguar, thash edhe njerë, sepse duke këshu si e më kjo shkovi atje, po qërë po ben, ja po bëm të punë. Në policinë e shtetit ka një, ne kemi një pikë të rëndësishme që të policimi në komunitet. To, e ka në gjuar këtë dhe bëni e pasërë të kinë. Bravo. Atere, si mund t'i vi unë këti në ndim këti komuniteti, si mund t'i vi në ndim këti komuniteti unë, për t'a lërguar nga rruga e kriminalitetit, për t'i shtuar të ardhurat asaj zone. Sepse njerëzit në momentin që fillon dhe ti tregon që shiko, Rova është e bukur, po kam qenë atë në Vodice shumë bukur, po Bekova është e mirë, po Leskoviku është jashtëzakonisht i mirë, Sheleguri. Ti fillon dhe ndërgjesoj njerëzit për t'u marrë me punë dhe, si tu ashtë, paralelisht duke u marrë me punë, njerëzit largohen kriminalitetit, fillojnë, kryojnë të ardhurat për veten e tyre. Dhe duke parë në këtë aspekt, unë them se bëj një lloj shërbimi shumë në sajt të hobit tim të komunitetit. Promocion të komunitetit dhe zonave të caktuara. Edhe bën një lloj promocioni për zonë, të cilën e meriton. Nuk është punë e vogël, është punë e madhe. Përmendëm albumet, ju that edhe pak më herët që ekspozitat nuk kanë munguar, këto bashkimet me fotografë të tjerë. Realisht sa të hapur janë institucionet për ta mbështetur fotografinë në këtë rast. Sa e kollajt ka qenë për Ardin që shkoi trokas diku dhe hapet dera që patjetër ne jemi gati për të mbështetur. Dhe përgjithsisht sa mbështetet sot fotografia në vendin tonë. Fotografia në vend mbështetet, po personalisht unë nuk e kam parë. Domethënë i tërë investimi im është në shokë dhe në miqë, në bizneset të cilët më kanë ndihmuar për realizimin e projekteve të mia. Sa i përket institucioneve shtetërore, zero. Ka, nuk është se janë shumë dashamirës për të marrë projekte të tilla që realisht ngjen. Me mua jo. Me mua jo. Me mua jo. Po nuk më ka penguar domun që unë të realizoj projektet e mia. Ti realizosh dhe. Sa është ndonjëherë shumë herë më thjesht për gjithë disa sponsora se sa. Unë mendoj, unë them që më mirë ta bësh vetë. Dhe të tjerë të kenë mundësi ta blej. Se sa të jam në investimin të personal që sa të fillosh, nesër pas nesër do thot 300 letra shu për mund ta kesh për dorë. Ja. Që është më mirë, mundohu të bësh një produkt të gatshëm dhe në qoftë se bashkisi i shërben, atëherë ti je okay, e ke kryer detyrën. Ardi sa vite u bën tani që nga koha që zbuli aparatin me dorë? Do më thënë, unë kam filluar në 94. Logaria. Në gogja vite. Ideja është, në kaq vite, ka
ardhi disa foto të cilat mendoj që besoj që me një insert shkurt edhe ne do të shfaqim që do t'i veçonte dhe realisht kanë lënë shenja të caktuara të etapave të tjera. Un kam shumë është fati un kam lëvizur në gjithë Shqipërinë edhe nuk është se kam fotografi pa. Po thash pjesën e Pogradecit identifikoj me disa dimra që fatkesisht as tek ne s'po bën dimër më. Tamam. Nuk po shohim dimër me gjysë metri të borë siç binda që moti. Un kam balbon shumë të bukur. Un kam theth shumë të bukur. Un kam divjak jashtëzakonisht të bukur. Po kam Elbasan të bukur, Kolonjë po e po, Korçë. Domethënë, po ti përmbet. Por thash edhe një herë, jam pak ato foto të cilat lënë shenjë. Dhe këtë e theme me siguri, nuk është se të gjithë fotografët që fotografojnë pale shkrepin perla. Unë mendoj që se cili mund të identifikoj me pak gjera. Dhe nuk është pak. Sigur edhe një foto të keshte, që ose ajo është e mirë, për mua mjafton. Ka shumë materiale në arkivën e Ardhit që nuk jam publikuar mbase, që presin që ojnë dritën e kam negativa filmi pa fund, unë nuk di sa ka, nuk e di sa ka. Ja shumë. Nuk e di sa ka. Unë thash, kam një lloj kronologjie që faktikisht e kam mësuar mirë fare dhe profesionit që kam, në atë rregullsinë të vendosurit të gjërave. Po them, po Gradeci fillon që në 94 dhe vazhdon akoma me folderat të veçanta, po ashtu të gjitha qytetet unë i kam të skeduara. Nuk është se kam në një, që të them, kam 10.000 po Gradec, kam 3.000, po them, Ersek, apo 10.000, apo Shkodra, apo Vlorë, më kuptoj. Por them se kam një arkiv për t'u patur zili. Shkojmë drejt një fototeke? Kam një... Është me gjas? Apo shpejt, apo do goxha investim, apo është e vështirë, do goxha punë. Besoj që do shkosh drejt asaj, se s'ke ku vete. Po kismet, nuk e di. Po them që nga njerë edhe shumë e për lumë s'duhen, më kupton. Jo, duhen, është. Mund të mbash arkivën e qytetit, për shkakun që ke ca gjëra që më pokrades kanë ndryshuar që s'janë me, më kupton. Parkun e Drilonit, fati më që unë e kam. Ma të paradisatis që nuk da kemi më Drilon. Po jo, do betë shumë, unë siguroj që do betë mi bukur, por nuk është më aji parkë. Do jetë më voljoreka e dikushma. Nuk është më voljoreka që kemi na. Por unë them që të mbure mi qikë, të ashtë i voljorek si që ka mu s'ka njeri do. Se ka njeri, e? Po, se besoj. Nuk e besoj. Dhe s'kam për taj gjithur më? S'kam për taj gjithur më. Që do vine mua, do vine këtë në gjithur. Atere duhet. Po edhe po Gradeci, në mënyrë se si ka ndryshuar, pas taj... Jarë zakonisht, me shumë pak gjera urbane jam marë, po me ca ndryshime, për shumë të cilat, mi janë dukur interesant dhe unë i kam pasyruar. Po, si qdo vend në zhvillim, pasaj, edhe këto gjera, duhet të ndodhi. Nuk jam pra të thash edhe njërë të gjithë, thankojnë, jo, Driloni. Driloni ka për të bërë shumë i bukur. Jam i sigur. Po pra, kjo është shumë rëndësishme që Ardian Fezolari e ka atë Drilonin e parë, e ka atë Voljorekën e parë. Po mirë pa tash nuk do shkojmë se ta... Kam shtypin që do të bëjmë një muze natyror me... Nuk mund të rinë tash të marim si që moti, përshamu vinin e me shpinë, me batanie, shtroheshim në barë. Pa tjede më, pa tjede, sigur që gjithë... Kushtë pitën e gotë në shumë isë edhe në lumë, në Voljorekë. Da thënë, tash ja i do beti park, jeshtë zakonisht i mirë. Unë them që, sepse edhe kure kam vizituar tani, pavarësisht atyre ndërtimeve që po bëhen, për shkakun por pjesa më tamë do rikës nga krau i vaskave të peshkut që kanë qenë janë hequr, është hapur. Mjelmat kanë filluar të rinë, ka filluar të rritur sekësia, është hapur sipërfaqja sepse janë prerë ato shpatorë që quajmë ne. Domethën por rikonfigurohet që unë them që kur të mbyllet do jetë një gjë jashtëzakonisht e mirë. Ku e shojmë, ku, ka plane a ardi për të ardhmen, apo i thjesht e lëkohës, gjërat vinë shumë? Pas njërë nuk rri pa plane, o. Ose më sakë... Pra, punon me agenda, apo je... Jo, agenda. Normalisht planet i ka... Donë, sa mbaron një pun, ti fillon e... Ore, qar kam, si do dalë, si do bej. Normal që kam plane dhe... Shpresoj t'i realizoj. Kemi mirë,
Po... Dhe i projekti radhës? Po, kam një plan për... Po gradecin... Që... Them se do t'a sjell... Ndryshe, mund të doj kohë... Një cik... Po kam filluar... E ke njës punë? Kam filluar edhe... Do jetë një... Një po gradec më... Më ndryshe se këto që kemi parë... Besoj... Nuk e di... Pas e kështu në planin në këto... Të mbrojat... Mos hapem kohë kështu, të ashtë i pare se qarë do bion, po... Kelem kohës... Kelem kohës dhe ti, do të kemi... Vitit të arshëm në qoftë se do... Prioritet është kolonja dhe mbyllur kolonja... Brënda vitit... Që të ketë një mundësi... Për të... Për të prezentuar... Me gjithë të ardhje është gjithmoni hapur për këdo dhe për institucionet dhe për bashkëpunime në mënyrë që tjetër, në funksion të promocionit, funksion të zhvillimit, mëtejshëm, gjithë qytet të ketë. Pa tjetër. Jo, zdo jo unë s'marë për si për këshu që të them që ajde ti në qikë më bëjmë në qikë Elbasani, ajde në qikë më bëjmë në qikë bërë. Jo, nuk mundem. Nuk mundem sepse është punë e madhe. E pare punë si në punë, një, punë as të le. Por, me sa mundem për të kontribuar pjesë, pse jo. Kuptaj, ardhje unë falenderoj shumë që ishe sot në mua. Edhe për mua është kënaqësi e madhe shumë. Shumë mirë për të mësuar diçka më shumë rreth teje, por pse jo edhe për të folur për fotografi. Faleminderit. Faleminderit juve dhe përgëzime për emisionin dhe për temat e zgjedhura me personazhet. Faleminderit. Faleminderit dhe ju miq që qëndruat me ne në këtë minutazh me Ardian Fezollarin. Ardian Fezollari është pasuri më vete dhe sigurisht si e till do duhet të vlerësohet edhe më shumë. Në këtë rast nga institucionet, sepse njerëzit sigurisht vlerësimin e tyre japin nëpërmjet komenteve apo edhe momentin kur e takojnë dhe se si vlerësojnë punët e tij. Dhe është shumë interesante që Ardian Fezollari prej 90-s kur ka nisur të fotografojë dhe deri më sot e ka të arkivuar pogradecin se si ai është zhvilluar në faza të ndryshme, por jo vetëm, tashmë edhe me Kolonjën, me Prespën, me Divjakën dhe shumë zona të tjera. Bashkë ndajemi këtu, shihemi me të tjerë personazhe në vazhdimësi.